Ja asia on tratoa ja taaku. Asia kripp suuren ja maskia sopii. Asia on tratoarat ja taaku. Rizikoa tietä familjalle, tietetarille, shatarille. Ja familjat. Asia dor kripp suuren ja maskia. Sisä bo. Si tratoarat. Kjo është bashkia e korrupsionit, që korrupton fondet, që më rrezikohet jetë e fëmija që shkojnë në shkollë, që si jetë trotuarët. Ja, si jetë dorë kryp. O, me gjithë pa, pa.